Që të reagosh, duke që jo, nuk shuash për zgjatje. Problemi që ndonë që duhet jemi të vëmendë shumë kur flasëm për çka është demokraci, edhe çka është procedurë që i thëjmë demokratike. Nëse nuk ka procedurë demokratike, do më honë që ka shkeljet procedurës. Automatikisht, nëse nuk ka procedurë, do më honë o shkelj procedurë. Unë që do më falë, nuk ka se vetë demokracia. E në nënkupton pluralitetin e ideve dhe e në nënkupton, do më honë, garen me shumë kandidat. Që këtë janë dy regullat kryesore që s'ka mujt me... Visar, atë në parti, a e ka nëllë dikush me kandidu dikush? E thabë e visorin e dëgjova visorin këna, tash. E përmene që nuk ka pas në pengjë. Ma to që ka kseju me dite monedë, sepse kështë të regullë. Po, tha visorin. Tash ato që tha visorin, mu se shti me përserit njerin dyhe. Po, është lodhë, ja, është mbi energjie koti. Po, tu i ka shkel vetë demokracia do më honë është një procedurë që... Prekujna me kandidu. Prej qala, ta bëjmë pjesën filestare, pas të e nëzitë debatit. Jo, po Alili po folë automatik, dyqysh. Automatik? Në pash ndishti që o demokracia, unë e halje prejëm qapë. A, ma mërë vesh? Unë e thëmë që mbi gjitha o procedurë, këj thëtë, jo po diqka qka me qitë me 2%, nëse dikush. Ju kishë dhonë e drejta, mundësia, nga me propozu, nga antarësia, me hinë nga prej filimit kër në shpallë zxedhet në brenda partia, oke jo, dje, jo në 5 minutët e fundit, nashta me alternativen, qeverise, nashta me debat, nashta me retorik, ju kisha fru, pëse po para gjukani ju? Nashta dikon, kushtë dhe qërta, e pej konjumësës e të përsh, Altoni, aj tjetëri, Altani, këtë tjetëri, kushtë të qëftë, Albulene, Visare, Shpend Ahmete, kushtë në konta? Që, Shpend Ahmetit? Shpend, po shapur për marë, ta e një parti ju në konta. Me njerë njësit të bëjnë gati reagimin blerimit. Unë mendoj se, u doshtë me mundësu shpallin e kandidaturave, propozimin nga antarësia dhe debatin publik. Që kjo është demokracia. Po ku dështoj vetë vendosin si pas ju e Matoshi? Jo që Armin Kurtin këtë rast është fiksu se ka me humbë garen. Edhe unë tash po pajtojnë aqaj nuk ka posë në i frikë që e humbë garen. Por, aj po do me na dëshmu diqka. Qfar? Aj po do me dëshmu që është një lider, do më honë suprem, është një lider që s'ka nevoj për forma demokratike e procedura, edhe këtë ven aj njeri po do me totalitarizu. Edhe si mënësi, edhe si veprim, edhe si parti, mas pora nuk i thot parti, se o bërgjeza, shumë e djathme i thonë partia, i thot organizat, organizata bazë. Jo, duke i thot levizja, i thot. Jo, jo, organizat ka thonë fjalimin e fundin, falli, lutëm, sepse me i thonë partia është e përim përja liste, bre. Duhet me shti ko akullën këtë pijet energjike. Roks, cilë t'i falenderojmë shumë për mështim. Roken rollin, sane, duhet me shti me inkuadru këtu. Po e i ka roken rollin t'inkuadruar, kurdi. Se për matushin, merakli roken rollin, kushtrim, nuk e nga të mund që unë më dollë.